Ahhoz szólt. Jó, jó, egy a sumetést. Mondd egy, egy. Min brama të gjithve dhe ja ku jemi në Rope with Olsi. Në fakt, sot dua ta nis komplet ndryshe. Dua ta nis... Osa mirë me qenë shqiptaro, e! O, e! Osa mirë me qenë shqiptaro, e! O, e! Gëzuar të gjithve 28-29 nëntorin dhe e vutre që këtë vit sikur sisht ajo fryma që ka qenë për vit. Sikur ka pas më shumë alegri, sikur ka pas më shumë qef. Po e dium pse nuk ishte ky qef dhe kjo alegri, sepse qeveria nuk vuni tort tjetër mes sheshit. Sa na ka marr malli për atë tortën. Të shqe kujtoj, a i mani mes i vishin njerëzit, me autobuza, me legena, të fut në legen, po të them krem karamelin, me legen të fut petat me vete, po të them orvla. Ore, e dini ju që ka akoma njerëz, kam vetun lagjela, ka akoma njerëz që kanë akoma, sot e kësaj dite, pjesë nga ajo torta që kanë pas. Edhe janë zirin robe kur vin për qok, që lejna i lek kur bon me kalamoj, kur bon me na i fejes, me na i martes. Pastaj, kisha unë ca shokët e mia vlla, ore morën aq shumë copa ka ajo torta, sa fillun ke lagja të bëj tort tjetër me ato copat që kishin morë, se njoni kishte morë kraun shqiponjës, tjetëri kishte morë kokën shqiponjës, tjetëri kishte morë komët, i mungote vetëm i krat tjetër kënej që ta plëcoshin tamam shqiponjës si qishte. Por me thënë drejten, këtë vit një nga gjërat që ne jemi të pak naj, sidomos ne jërë si breziri, është që nuk po zgjidhen më njerëzit që duhet më u vlerësu për datë 28 nëntorë, vlla. Pse nuk duhet vlerësu për 28 nëntorë me nëj medalje, gena, gjynaf, 20 vjetë që këno për shqiptarët, thanë diaspor, thanë Itali. Po jebni më i medalje, më jebni i fletë lavdrimim, Artiola Toskës dhe Ponit, si jebni do t'i fletë lavdrime që kanë bua të kongën, folë shqip se e shqiptarë, po gjithse si nuk ka problem. Zoti i bekof të gjithë shqiptarët dhe gëzuar të gjithëve 28 nëntorin. Sigla dhe rikthehemi pas pak me të ftuarin e radhës. Dhe më në fund për inat të gjithë stafi tim, unë desha të them diçka, ja ku erdhëm në rubrikën e tëftuarit. Më në fund, dhe sot kam një nga miket e mija, le të them, është një nga moderatoret më në zë të momentit, dhe sot ka artë plasi për shumë gjëra. Për shumë gjëra, sepse sot me mua është Kiara Tito! Hejtu artrokidje! Gëzuar! Gëzuar mi gëzuar! Faleminderit shumë! Dhe sërisht për inat të stafit tim, dua të bëj një pyetje që nuk ja kam bërë askujt më parë. Si të duket studio? Studio më e keqe, vallaj, nuk kam qenë ndonjëherë. Dhe më në fund, më në fund, një përgjigje reale nga gjithë ato që jemi pasur të thuar. Kiara, si je? Realisht më pëlqen shumë dihen si në shtëpi, njësoj. E kam seriozisht. Është shumë ngrohtë si studio. Është aq ngrohtë sa madje para ca ditësh bëni më bet marrim dhe i kolorifer. Kemi shumë vukomët, i parasysh. Shiko, jemi si jemi gocë, ç'a bëhet? Unë jam shumë mirë. Lover? Siç më she. Me projekte të reja, më thanë me gjëra të reja. Po, së shpejti do të vim me dy projekte të reja. Oh. Po, po. Në ekran, surpriza, do me thënë. Në ekranin e ABC-s, do të cilë dy projekte të ndryshme, do me nuk gjajnë farë në njërë tjetërën. Po, po. Të cilat janë? Atër, projekti parë që edhe njëhet nga publiku është Doktor Plastik, Plastik. I operacioneve plastike, po. Do të bi së shpejti në një tjetër... Pra ti e vazhdojnë sërisht Doktor Plastik, të eshë në një tjetër... Televizion. Tjetër është një projekt që unë do t'a njësja që para karantinës, por përshka këtë situatës, si erdhën gjërat, u shty dhe më në fund, ka ardhur momenti. Me dy projekte pra. Po, po, po. Pra gjithë këtë pushimin, t'ashi që ke... Tani jam. Mbletë, shi, e? Për mbletë të gjitha energjitë. Në bile së ty
të kemi dhe konkurrentë edhe në YouTube, se ç'o të shke bërë në YouTube? Bëj shumë, merre me shumë gjëra njëkohësisht, yeah. Nuk rri dot, domethënë, nëse më kalon yeah. Një ditë pa bërë diçka. Gjithsesi, të them vërtetën, bëhet shumë qejf për sukseset e tua. Faleminderit shumë. E mamën. Ti je më e qartë në. E kam intervistuar unë. Kaq, kjo më intervistoi në fillim, si kam qenë atëherë mu drisën durë kështu. Ajo që doja të pyesja unë, se ti tani e kthyer, po them unë, vlogger, influencer, moderatore. A ka qenë vështirë rrugtimi për të bërë kjo Chiara Tito që je sot? O, faleminderit shumë. Si e bërë tash, më thon atë që është. Dhe, sa del portale ti nuk dira e këto që janë këto në Z. E vështirë, ka qenë një karrierë që ka ecur shkallë shkallë, le të themi. Normalisht duke i gjetur shkallët është bërë edhe më e vështirë, por fal punës për kushtimit ndaj pasionit, po, kam arritur diçka. Ka akoma shumë për të arritur, yeah. Mendoj. Dua të rikthehem pak tek vendi ku ne të dy kemi punuar. Kemi punuar po. Në Top Channel, që është ajo dashuria pare. Dashuria pare, vërtet. Po sa rrohet, po sa rrohet. Nuk rrohet. Po sa dush mundoh, mos sa dush mundoh. Dhe ajo që doja të pyesja unë, kam një pyetje shumë që unë të them vërtetën, në skaletë kam pyetje në 6, por unë dua të ta bëj që në fillim se e kam më këtu. Ta thash që para se të fillonim intervistën. Ta pi një glëngë verë? Pa tjetër më ta pi një glëngë verë, po dush... Së mos është një nga të pyetjet pikante. Si në shishe se e pas në ndasot. Sot do u rumloke në... Chiara, seriozisht, si ka mundësi pop culture, do më thënë. Tani është pop culture, apo jo? Ajo që ju keni pasur Top Select. Më parë të gju ka qenë Top Select. Më përparë Top Select, si e ka pas ajo? Para Top Select, jo, ka nisur si Top Select, pastaj është bërë Select, pastaj është bërë Pop Culture, pastaj ushua. Tani, pyetja që unë duhet të bëj që kam, orë po të them, gjithë jetën që më mundon, është si ka mundësi që asnjë atë emision nuk e moderon më shumë se 2 vjet. E pa, këtë pyetje ja kam. Po pa mundë valla. Ja kam bërë dhe unë vetes. Për para jush, ke qenë ti domethënë dhe Liesa dhe Arditi, apo jo? Edhe Misheli. Edhe Misheli. Yeah. Misheli. Jo, në fillim kemi qenë 8 dhe ata të tjerë. 8 veta që moderatonin një emision. Edhe ata 2 muaj. Jo 2 vite. Pastaj ishte rada jo. Më përpara ka qenë Alban Osmani apo jo? Po, ka qenë Albana, Ledioni, me sa kujtoj unë. Si ka mundësi? Po çka ka ai program? Kush e mallkon atë? Kush e mallkon atë program valla? Kush nuk pa air high nga ai program valla? Ka lidhje me drejtuesit apo? Nuk e di me thënë të drejtën me çfarë ka lidhje, po ndoshta është cikël, do të thënë mbaron një, se dhe pop culture-i që erdhi pas nesh. Po pra iku me dojna. Ka qenë ndryshe formati, pak, nuk ka qenë njësoj si që kemi moderuar ne. Ha ma ma, aty ma, aty aty. Showbiz. Showbiz dhe njëta gjë, por thjesht them që të gjithë zakonisht emisionet kanë një moderator që identifikohen me atë gjë, kupton? Dhe ky është i vetmi program që mua më ka bërë vërtet ambi që nuk rrin më shumë se 2 vjet valla. Ose ndoshta nëse më. Dhe desha të pyes shumë. Ku i ke bërë këto ndërhyrje plastike? Se kanë dalë shumë bukur, kam vërtet se desha të bëj pak edhe pjesën e recipetave. Homi çka? Ti çka un me i bë, çfarë po ngjem? Nuk e di, ti më ke parë. Ti më ke parë që të vogël, kështu që unë dua të di prej teje çfarë shef ti ndryshe që unë të them nëse kam bërë apo jo. Për mendimin tim, me çfarë shoh fund tani nga Chiara Tito, them seriozisht, edhe për ju stafit, ju e pesit pritën, po njëri nga këta, nga këta pisa e ka bërë atë pyetje. Por, i seriozisht, e vetmja gjë që ka ndryshuar këtu është që i ke bërë më shumë lek për mendimin tim. Asnjë gjë tjetër. Po gjithsesi, ne prapë kemi zgjedhur një foto që duam shpjegimin tënd. Që është Chiara këtu dhe Chiara këtu. Oh. E, qyqa. Flokët. Ha? Flokët janë njësoj. Ha? Qojmë qëfar është njësoj. Në këtë foto... Aha. Shiko, ajo foto e parë është para se unë të nisja në... Në më thënë kam qënë apët e parë në Top Channel. Para se të në Top Channel? Po. Normalisht krimi... Sigurisht. Pozicioni fotos, ndryshon. A di si të bëhar bërë bëty që të shi vlaj se merë vesh, a je feshkull, a meshkull. Nëse këtu jam vite më vonë, tani nuk mund të amohojmë që ndryshimet nga 17 vjetë që dhe 25 janë të dukshme. Se rritemi ditë në ditë. Pra ti aprovon këtu që s'ke bërë asë një ndryshje plastike. Unë kam bërë dhëmbët.
Se ku isha në fillim... Më shumë estetike, po themu. Po, ndërhyrje quhet, nuk është se nuk quhet ndërhyrje. Po atëherë, çam, po më quhet mu që jam kështu, kam bën ndërhyrje unë, e bëra dhëmbët. A di si më thaj ditë njëri, si ke të dhëmbët, i ke si letë, ta si kur të shua të... Ndryqon, po. Pra, ti do më thënë nuk e bërë po thuaj se asgjë, po themi që ka ndryshuar komplet grimi që u ka pas bërë dikur me grimin. Mënyra e të lyerit normalisht. Absolutisht. Dhëmbët më kanë ndryshuar shumë dhe këtë gjë ma thon të gjithë. Nuk e di nëse keni në një video kam që në select. Thjesht kështu. Mund ta kërkosh. Am pas dhëm të vegjël që më bënin të dukesh aq. Po. Kam patur kompleks dhëm. A di sa pëlqej më shumë ajo foto e par, ai Xherdani. Apo ça perde, apo ça Xherdani. Shiko, kam një pyetje që do ta them kështu larg e larg. Po. Larg e larg. Po mos e thua larg. Jo, do ta them larg e larg kështu se mbije zor. Pse ndave nga butrinti? Ja, po du ta them larg e larg se s'du me ra drejt e drejt. E kam vdekje. Qeshë ti, o? E qa, e, a i pesa thashëm pëse ndave nga butrinti? Po, është një pytje që kam për shtypjen se do më përndjek gjithë jetën time. Imagino, kur më pyet dhe gjyshja pëse ndave? Imagino. Edhe gjyshja? Po. Po mirë gjyshja ty, po më pyet gjyshja ime pëse ndave butrinti me kjarën, a kuptoti? Ojnë në ime në animo. E, si më zishtë, qa ndodhi? I shumë bukur, si të mos ka i klipin butrintit, a zotë të gjujtë shumë. Të përqeva si dola në klip? Shumë bukur. Shkonim? Jo shkonim, po kësha të temë, dhe më thënë. Unë kur shqip qa klipin, u të qosha kështu, sa bukur, na! Që e kam me përte më, që më jam mora dorën klipeve, mund dhe me në i klip tjetër së shpetit. E kam përse rëzit. Po, që po të gjojnë, tani? Po, unë doa këtë arsyen, që ndodhe me butrintin? Pse nuk jeni ma, aty që keni qënë? Po, kur shta që unë dam? Do me thënë, nuk kemi qënë njërë. Shiko, shkruj këtë që ti kemi gati kur parë se rrim 4 orë aty ke kompjutri, jo, që të shkrujmë, që të bëjmë? Kjara, është akoma butrintin, sa për të shqitë. Si që bëjmë? Seriozisht, të ndodhi, më falj? Jo, unë deri në fund këtë do t'api me... Jo, atë do t'api shti, po... Me fund, do t'api një shishe e ca me këto dhe... Kjo nga pytja që t'bëra për butrintin, apo ka lidhje? Jo, nuk ka lidhje me atë, po janë pytjet përgjithsisht pikante. I paske lëmë për në fillim këto gjitha këto më pikante... E, i rruj kështu t'ak i fust plume plume, një nga një. Se me thënë të drejten, me këtë që më këti mua për marrë pjesë në shumë klipe, mos ndoshta në klipe të ashme më varrësh pjesë dhe kena i klipi jo në gëzerkës. Po pse jo? Se jo? Se jo? Por qa pëndod me jo në gëzerkën, seriosisht tani, se edhe në daljet e fundit e pam që të dy kishit i kishit shirë mesajet, e? E atyre më para, e ishëve. Qa po ndodhë me jo në gëzergën? Më kam shirë mesajët, po jo numërin. Po numërin e pashën e kishë. Në thamë atë që është numërin e kishë. Por, diçka se ju bëdhe postimin bashkë, qërë, që të folë andej? Në fakt, ajo nisi aty ku ishim tëftuar. Aty, tëftuar, nuk është se u planifikua, apo se ishte diçka konkrete. Kështë nisi aty, si loj. Edhe në video me që kam parë unë, tek intervista që këtë me realizuar me njëri tjetër, kam lexuar komente, janë super qift, duke që e pëlqejnë njëri tjetër. Dhe fillova ta shihja realisht zerkën me një tjetër sy, gjatë kohës që po shikoja video. Kallës ti e. Nuk ka provova gjë. Asgjë? Jo. A provova? Nuk kemi gjë. Nuk kemi. Asgjë? Nuk ka lindur gjë. Okay. Ishte thjesht një loje që po kushtuar. Pa ato komentet ndikojnë, e vërtet është. E po, shku... si kur e shef, dhe më në... Si kur filosvini... Thu, ore, a disa e përshkush i mu për shemull? Sa bugur gjati me këtë besin. Kër lushim rollet. Filosha të e pa besin me të tërë sy, Allah. Me tërë sy. Ku i djetë, Allah. Mund alim pa gjem, mungem mune besin. Në e që besin. Gjesi. Ti ke thënë se tashmë programit shumë të djelur nga shqiptarët e djela shqiptare i ka higur koha. Po. Në daljen e fundit, apo jo? Shqipaj. Tek Luana. O, me hëngërt muaj që se hëngrat e tortë në fytyrës aty. Po qëpate, gotë, qëpate. Edhe në që këtë... Unë e thash hajtë të da gjoj. I kishim gati. Jo, realisht, nuk është se... Nuk dija realisht qëfar programit, thoja në ato momente. Mi ishim fshirë të gjitha programet e mundshme. Të shaja në një program të topit, palet që më priste aty dhe dera, kur të dilja. Iku kjo e! Të meresha të kamera me klanit. Por,
Ajo që duhet të pyes është, nëse Ardit Xhebreja do të ftonte për një bashk moderim, po them. Çfarë do të thoje? Për një bashk moderim, sigurisht unë e vlerësoj shumë Ardit Xhebren, edhe është ikon, mund të themi, prezantimi dhe çdo gjë në Shqipëri, kështu që normalisht nuk do t'i thoja jo. Por edhe pjesa që nuk i ka ikur koha programit e Dita Shqiptare ishte një... E kuptoj, ishte i pjesë e lojës. Një pjesë e lojës për momentin. Nuk, okay, nuk kemi... ndjek televizor, kam shumë kove. As vetëm nuk e shof në njerë. Jo, jo. Vetëm YouTube? Vetëm YouTube, po. Pra... Dhe këtu erda se është... Kjara letësisht, është... po pohon që mund tjetë një nga ndjekset më të regullat të Rope with Olsit. Normalisht. Jemi vetëm YouTube, po aty jemi. Po jo ndjesht si në shpi në YouTube. Tani, këto pytjet i kam edhe dua një përgjigje shumë, dua përgjigjet sinqerta nga ty. Janë tre pytje shumë tjeshta. Po. Por dua përgjigjet më të sinqerta nga Kiara Tito për herë të Rope with Olsi, se unë kur kam qenë të Top Selected, për që kam fol, e mamën si kam fol. Ke fol, aj ha? Shumë, sa tani se asë nuk se më mamën, që kam fol. Okej, okay. Momenti më i trisht për Kiara Tito. Momenti më i trisht? Mm-hmm. Në aspektin personal, apo në... pjesën e punës. Po, kush është më i trisht nga të dyja? Shiko, unë realisht e dashuroj shumë punën, jam njëri që punoj fort. Okay, profesional. Edhe momentin që diçka nuk shkon ashtu si që unë e kisha parashikuar, se jam dhe njëri shumë i organizuar, duhet i kem gjërat një loj radhe, po mu prish ajo radha, aty filloj do me thënë çmendem. Shpazohem. Dhe në fakt, kur u largova nga Top Channel, kam qenë realisht shumë, shumë e mërzitur. Se ishte televizioni i parë, shtëpia jonë, edhe kam dashur të vazhdoj një tjetër projekt, por që nuk më dha mundësia, aso kohë edhe drejtuesit. Ishte edhe pak situata pak lëmsh aty në Top. Jam mërzitur shumë dhe mendova që... Kaq ishte, në një dy vite, dhe nuk e ditë, isha kështu do më thëmë, duart e lidhura. Por e kapa shpejt situatën dhe shkova bëra një xhiro ndaj nga klani. Nga klani. E di. Po e di si po më duket sikur po flas unë. Seriozisht. I ka gëzuar. Gëzuar Kiara. Faleminderit shumë që erdhe. Po s'kam mbaruar. Çfarë thash? Kiara, seriozisht. Tash në aspektin profesional. Në aspekt profesional, edhe unë e kam vuajtur shumë pjesën ikjes nga topi, por ti duhet ta dish tashmë që nuk flas fare për atë pjesë sepse pagesat që merren tani janë shumë të knaqshme dhe po. Nuk të shkon në mend, domethënë çka ka ndodhur. Momenti më i turpshëm për Kiara Titon. Momenti më i turpshëm, sa kurioz jam. Ndaj gjën s'kem ka qenë gjë. Kam thënë një fjalë, më sa kujtohet atëherë në fillimet e mia. Top Select? Po, ka qenë në i fshati Pishkash, edhe kam thënë Pishka R. Dhe nuk e di. Sa po ndodhi momenti i dytë më i turpshëm. Dhe sapo. E vërtetë e ke thënë? Dhe është njësoj po, e kam thënë. Edhe më duket e vetja si e shkatët kështu atë. Isha shpejt, po çdo më që flet shpejt tash me veten time. Më kapi dhe fiksi monitorimet. Ua, nxorra? Aty po patjetër, po normalisht nuk mund të shpëton në moment. E njëjta gjë më ka ndodhur dhe mua me një dikë në pushtet që ngatrova fjalën kryetar. Kalem të këpytja tjetër. Momenti më i frikshëm për Kiara Tito. Momenti më i frikshëm... ka pas shumë momente, fakt, që kam patur frikë gjatë jetës. Po mos ta bëjmë shumë serios, me qënë se... Pa, se jemi... Ty nuk pëlqen dhe shumë serioziteti. Humor. Okej, okay, momenti më i frikshëm ka qenë një udhëtim drejt Vienës, ku ka patur shumë turbulenca, aty thash... Me avion? Me avion, po. Dhe që nga ajo dit, unë i evitoj udhëtimet me avion, i kam shumë problem. Dhe po me qa zjet, ikën? Zjetë të ustoj me makinë. Më mirë bëj një ditë rrugë se sa të përjetoj sërish atë ndjesinë e frikës atë jetar. A, diqa po më pëlqen më dherë tani që ke thënë gjithë gjërat që të treja këto do t'i përgjigja unë një loj. Që edhe mu më përshtatet shumë një tipi me jonë gëzërkën. Të bënë... Kiara, të falenderoj shumë dhe ne ndërkohë do ndjekim një insert, por para se ndjekim një insert, do të qeras me diçka. Okay. Se s'të ka ndodhë me jërë. Janë qokoladat Lupo. Janë shumë mirë, janë me 4 shije. Me qa je qëtë? Me karamel, me qokolad, qokolad zez. A provoj atë që... Apo me qërshi. Me qërshi. A, oh, shumë bukur. Unë do të qeras me këto, dhe ndërkohë që ne ndjekim insertin, ëmbëlsohemi që. Ndjekim insertin dhe rikthehemi pas pak me lojen. Thank you.
Ku i ku kjo? A, rafsh. A, më mësë më në, mësë më në. Ska problem. Mësë më në. Pëllqoj më se maj vetëm, qke? Jo, jo, ajtë një më, një më, një më. Mërë në krikon, krikon. Po. Rafsh për zotin. Rafsh. Vetë në ditësën si me ngritë në kriko. Ke drejtë. Rafsh. Notën. Notën. Kam dhe puçër, puçër. Rof. Thank you.
Kjara, këtu ka diçka. Dhe ne këtu dhe ne këtë duhet ta gjejmë me të prekur. Me të prekme, me të gjetme. Dhe ne kemi dy hapse këtu, kështu që fut dorë dhe duhet ta prekësh që ta gjesh. Kjo mund të jetë një kafsh, mund të jetë një. Jo. Po, po. Dhe kafsh mund të jetë. Mund të jetë dhe insekt, Biles. Jo. Mbi të gjitha. Se e di që ti ke shumë qejf insektet. Ti vdes për insektet. Dhe shiko, që ti jemi më komod, po e nisun i pari. Dhe seriozisht, këtë nuk e di asun çka kanë futur këto pisat, këto shejtanat, këto që deri dje mashin si mik, por më futet një thik në shpatull. Kat. Me të prekme me të gjetme. Me të prekme me të gjetme. Kështu që ti un thjesht largon këtë mulesën e bukës dhe ti mund ta shohësh. Ha, çfarë është? Kjara, ti mund të më thuash mua dhe mund të jemi miq për jetë. Unë them preke një, dhe gjej. Ka lidhje me ndaj kafsh, me ndaj gjë, po nuk ka lidhje fare. Më duket nuk më lejohet të flas. Ëh? Futa, futa. Okej, nisi koha për 30 sekonda, unë duhet ta gjej këtë gjë. Kjo mban si era elastik. E kam vërtet. Preke. Kjo mban si era elastik. Preke, preke. Nëse s'ka në i gjë, nuk është të do të nodin në i gjë e madhe. Të s'ka gjemë. Uuu, pale! Qa është kjo orë? O vlaj, kjo është... I gjë... me lesh. E po, varet qa leshi, dhe me thëtë. Mos është... Varet... Leken! E më lje më të shi. Maroj! Kumull. Qa është kjo më vlaj? Ue, kivi, o vlaj, ju e një qmen për zotë dhe matë. Okej, anë, sil tjetër për Kjarën. E, kivi, mu me thëmë drejtën gjajtën si diçka që nuk duha të thëmë tani se jemi në transmitim. Por thjesht, duhet kishte më shumë push. Lam, nam. Okej, anë, hajde me tjetërën. E, këtë mund të shofu, në? Unë nuk duhet të shofu. Okej, ti së mund të shosh. Ua, zoti madhë. Okej, reagimet nuk janë të mira. Okej, ti së duhet të bësh këtë lojë. Të lutëm. Se nëse i matë rajët të zemrës në këto momente, nuk e disa mund të kënë shkuar. Oke, e ke shumë gjithë bukur. Nuk lëviz? Lëviz apo jo? Nuk e di. Tafus? Qo është ke? Oke, filluam ke 30 sekund ako. Kjara, më befasot të lutem. Jo. Je shumë afer. Jo. Kjara, e për zotin edhe unë t'jem nuk e provoj. Arre, e si t'lutem. E, është shumë gjë e bugër. O, zotin. Jo, jo, është shumë e thjeshtë. Mund t'aj... Qo është ku? Në piru? Jo, e, je ka qafër. E, mund t'a prejke shumë këllet. Nuk bën gjë. Ta the mund t'a shka që nuk bën gjë. Qa është, me? Ja, ti s'do t'a shofet. Që ishte? Kjara, ti më... Krim? Jo. Që ishte a i bisht? Jo. Oke, mbaroj koha. Po jo, kje dhe pako. Gjevet. Gjevet. Gjarëpër? Apo jo? No, no. Ishte i buti, ujshëmi... Nuk e di... Nuk mund... Kjara, bërë dhe i provë, të lumë dhe i provë, do t'a gjesh, jam i vindë që do t'a gjesh. E, ti e një nga... Më falje për reagim. Oke. Qysha, ne për këto reagime shku morëm... Ta është kjo mojë! Prek jam e tej! Na! Mri! Ha! Oke, mund t'a shofësh? Mund t'a shofësh? Është një ngjall, një ngjall, një ngjall. Dhe Kjara, ti se gjeti sa jemi? Të rëndë e mira, të rëndë. Kuj pas ke gjetë këtë ngjall, mërë vla. E, zotë i madhë. Ani, t'lutem tjetërën, Kjara, mund dalësh? Oke.
Po. Mund dalësh, mund të shkosh pak më tej. Kam përshtypjen që kjo mund të jetë një gjë e tillshme. Nuk e dim. Ça? A Kjara, nuk më pëlqen çfarë po bën. Asa më bëhet qefi, kaq ditë të them. Prishe Mercedesin, si e ka ajo këngë. Fute. Fute me të futme me të gjetme. ka të bëjmë nëj. Okej. Okay. Lëviz apo s'ka lidhje? Jo, nuk lëviz. Nuk lëviz? Jo, s'lëviz. O, palë. Që është kjo me? Kjo është qyre, qa? Vllai, kjo është... Nuk e di çfarë është, është një gjë. Vllai, ka dhe erë. Ka dhe erë. Ka një erë, kështu që... Maroj? No! O, fute, më dhe një erë. Ha, ma, se më plase. Kjo është kështu. Qa është kjo, më vllai? Qa është, më shok? Vllai, qa është kjo? Qa është kjo po ju them të hirë? A mund të shohun? A, buda lejnë, për zotin të janë që menë në shok të asë. Nuk përfundimisht nuk janë të rezi. E, sa jemi gjerë? Lali, s'kemi gjithë asë gjë. Okay. Asë gjë, e të mërshme, e të mërshme. Ani, tjetërën, sepse Kjara... Ok, të erë nuk do kem frikë. Tashi kam përshtypje që Kjara... Më duke të erdi momenti me i vështje për ty. Tani, mos bëni kështu. Kjara, shiko. Lëviz apo jo? Jo, jo. Okej. Por? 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 Ki kujdes. Sepse... Nuk e di, mund të reagoj. Si mund të reagoj? Në më thënë që ka gjë gjallë. Mund të reagoj? O, vlaj, nuk e di... Në më thënë... Ta fusë dorën? Oke. O, vlaj... Nuk e di, në më thënë. Ka njës minutashtë, je? Jo, jo. U që që. Olja, nuk është pitbull. Shko, që të gjërë në buta, mu. Je shumë bafër. Okej. Mish, që, është mish i but? No, no. Mish i but. Ka zemër kjo? Po i rëv zemër apo jo? Olja, thash palet që a the, thash na fike derë. Ua, kjo është gjallë në visë! është gjallë! është diçka shumë... E që ditë me. E, ke dhe pako. Gjarëpër? Jo, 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 jo. Ke dhe pako, ke dhe 30 sekonda tjera. Ka kokë kjo gjëja që. Kjo është e gjatë. Kjo është Maroka. Ishtë i përka syrën apo jo? O Kjara, o zoti mal. O që i ke bërë këti stafi, zoti. O zoti mal. Mund t'a shoh? Ke dhe pak mundësi. Ke dhe 10 sekonda ka unë durat. Ishtë peshk? Jo. Jo. No, no. Më është një gjë e madhe. Okej. Mund t'a shohë? E kam seriozisht, e kam seriozisht. Kastravece, kastravece, drejq, kastravece. Okej, edhe stafit. Të lutem, tjetërën, sa jemi mo? Uak, betohem që kjo më njajtë si kur lëvizi. Talështi. Në ti beson vërtet atë që... Nuk e di, ne kemi sjell gjithmon në nivellet të ndryshme. A, sa bukur. Ma më gjeni ndorë kjo, të ku të qoni. Okej, unë t'ja përsh Ani, se Ani i ka qef kër i ma këto ndorë. Zëbërë, putala. Qa është, ma? O, Kjara, për zotin, me këtë reagim që ke bërë, nuk ka shansë të fuzë dorën. Oke, shikon. Mos e njësë minutajin. Një sekundë. Nuk është a që ke i sa unë reagova, realisht. E kam seriozisht. Jo, e kam seriozisht. Mund të aprovosht të punë. Po, mos të thuj që ka... O, vlaj, qa vëndohë? Se duke të mbëllë emisioni jashtë... Fute, fute dorën, fute. Jashtë kësaj. Qa është? Fute dhe pak. Që është kjo ora?
mo. Ç'është okay. Kjo ore? Hë? E ka gjëra ty brenda? Jo? O, kjo është... Iu. Kjo është... Iu. Më gëdi. Ha? Që është kjo, vla? Kjo më gjakë shusin nga këto që... Kur boshim kalamoj të vejgjel ato që hapë gropat në plajsh. Jo. Qa është, mo? A, këmaroj koha? Mund të shohë? Koha. O, me rosh, mire. Mua mos dhe prek më me ato dhomë. Ooooooo! E ato ishi... Qa ishin ato dhomë? O, zoti madh ma shpëto. Okej. Okay. Ajtë të të regojën të shefin kjarë se ma... Jo, jo, se ke seriozisht. Kjara, ata një. Mos e bëj. Shiko, nëse më ha, bajt i përgjësin. Jo, nëse më ha. Edhe mund taj. Ky moment i parë se të fusësh dorën, do me thënë, diku që nuk e diku do dali. O, Kjara, o zoti ma. Lëviz kjo, gjë? Lëviz, por... Si lëviz, ma? Është... Qeta shi. Si qeta? Jo. Êshtë qeta një. Po që janë këtë të buta këshu? O, zëti ma. Oke. O, Kjara. Që shkjo ma? Kjara mëse... Ua, që shkjo ma? Dhe lëvizi pak. Lëvizi? Po. Jo, nuk e pash. Ishte, që është mund? E Kjara, nuk e gjen këtë, edhe në basi ta gjesh, mund të përtasës dhe të më thush ta mash me një më ftove. Ky është... E qa është, a i ta dishti. Qa në këto ma? Si trumbulla këta? E qa po prek ti ta dishti. Bravo, e pa e ze gjumi. Bu po talësht ti. Okej, kjo nuk ha. Qa në këto ma, së është në një këshu nga ato gjyra të... Minutazhi, mund t'a shohësh, Kjara. Kemi tjetër? Oke, kemi dhe një tjetër. Kjara, kemi dhe një tjetër. Nuk trembe më këtë e rësë. Nuk trembe më. Thash, që s'kemi kafsh, unë t'a thash. Kemi vetëm... Pse më përë shumë ti? Qa ka ndodhë aty? Ha, jo. Qa, ta aman. Aman, aman. Ha, qa është? Ti nuk është se s'dim e ma thonë, po nuk do. Qa është? Po ri, po fle. Po fle gjumë. Po fle gjumë, po talë është ti. Kujdes mos në zjosh, se po zjua është rezikshme. Kjo është ftot. E, është ftot, ka nevoj për pak në kështërëngim, për pak në rëtësi. Po talë është ti. A, bo. Qa është? Po fute pak më fellë, dore. Shtrëngohet ta një fort. Okej, kështë pjegimi është. Qa është kjo? Ta shi, qa është kjo? Kjo ndoshtë duhet prit montajë. Qa është kjo, më lejtë? Ledatoj, ledatoj. O vlaj, pa e ledatoj, po mi shavës po rritet. O vlaj, qa është kjo? O shok, qa është kjo, vla? Qa keni bo, mo? Po, një ide, qa mund t'i... E, kjo është... Nuk e them. Jo, për zotin e ma. Nuk e them, jo. Kjo është pislik. Kjo është pislik 100%. Qa keni bërë? Keni sërëtita në përvendë duke blirë gjëra? O, vla... E, qa është, mo? Ja, kjo është këshu, në i gjo falco. Ha, mo, sa sekonda kam? Kjo është karot. Karot? Jo. Po pëse, e bëtë është karota? Këtë di unë i shkëti. Ajo është e bëtë? Marun sekondat?
me kokë. Dhe që... Që është kjo më vla? Banane, mame. Me shtype shumë oci. I thash 100 herë. Dhe e fundit është kjara Tito? Qovi mirë. Nuk është e fundit? Oh, fucking hell. Unë nuk trembe më kësera. Nuk trembe shma? Kanë vendosë. Okej, okay. Edhe ne këtë qëllim kishim. Që nuk qënë kanë shumë këtë të frikshme. Këtë qëllim kishim. Mm-hmm. Këtë qëllim kishim. Jo. Unë nuk e bëjmë më këtë. Për zotin nuk e bëjmë më këtë. Kjara. Sa të mirë janë këtët stafi që s'ma dhanë mu. Jo, jo, Kjara, mos. Pse mbjen këshu të butat lëngshme të tujshme? Që janë këto gjëra me ujë? Kjo është shumë e frikshme. Ki kujdes. Fusaka. Lëviz? Jo, ka qenë duke lëviz dikur. Zmina erë. O, lal, nuk e di si doja bësh. Që është kjo, ma? E, ti mu ta gjesh këte. Qa, në gjalla prap? Jo, jo. Protez, gjoksi? No, no. Kjo është... O, nuk e di qarë bërët. Që është kjo, ma? Qull. Qull? Një gjë e qullës. No, no. Fileto pule? Jo, jo. Fileto mishi? Gjithë tjetër. Je, je afër. Mëlçi. Bravo! E gjithë një. Gjithë. Sa për ke preko mëlçi? E, ti nuk jetë të rezi. Ka tjetër tashmë. Mund t'i fshish duar, sepse aty mund t'ketë pa... Ajo mëlçi mund t'ketë pi shumë raki. Nuk e di, nuk e di. Okej, maje... Kjo është për mua. Mbas kësaj kemi tjetër? Mos më thuaj. Jo, si kemi tjetër? Tall është ti. Po ju që i këtë shmen sot o vla, që ke... A, që është kjo u, se nga të shmen aty për zotin. Tallë një u. Qa është? O, lal, më duket nuk për një fas ti. Është një gjë që... Nuk e di nëse ja vlen... Qa? Në më thënë preke, nuk e di nëse ja vlen prekja. Në kisha pjallë. A mo, qa është mo, se më plasë ti mu. Jepi, fute, është një pjallë. Po. A shi, këto gjërat pista s'kanë fut. Se për zotin do është apë duket mu. U, që është kjo më vlejtë? O, Kjara, s'ka nevoj, këtu se jemi miq, kemi vite që njihemi. Ti qofsh. Ti qofsh. Po m'vjen edhe si tip gjendje të fikti. Qa është kjo më vllaj, kjo është... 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 Jo, Olci! Olci, qa, Olci, ta dita, Olci, e kështë e thonë! Qa është, qyre, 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 qyre është, mo! Është bi gjë këshu shumë... E lëngshme? Nej... Nej ho... E? Mos është nej këshu mo? Po mo qa? Pet. Se... Kjo është këshu mo? Preki, uuuu... Oke, ata më thonë që unë e kam kaluar kohën time. E, qa është kjo? E, qa është kjo më vla? Po tallën një është djesë kjo? Vlaj, më silë pak kemi disinfektantin jashtë. Okej, okay. Kjo është e fundit? Se mos nga ka lënë surprizë të fundit në një... Kjo është surprizë e fundit. Ja mu, në? Nuk e pash. Ta dhja unë. Faleminderit, Ani. Unë shohë reagimet e tyre, po janë shumë të qetë. Jo, i qetësia është aty ku ka zhormë. Si e qetë... Që të thumë? Nuk e di. Nuk e di si doja bësh. Ta kisha dit. To e torri e rishala po niset, mos ona i kapsh. Jo, jo.
Ja, ja. Është një tas me ujë, ëh? E, ti ishte me ujë, kisha fut dorën që fillimët. Mos. Mos e bëj atë. Mos e bëj atë. Mos e bëj atë Kiara. Kiara... Qure? Qure? E gjendi? Të kujt janë, po? Jo, mos... E, Kiara, ishin qure falco? Ku janë? O, kjo... Këto ishin qure falco, që i raf pika ati që i ka gjithë. Ndërko që ne pastrohemi, rikthehemi pas pak me... Qa do më se pjasëm, bro? A, fitoj? A, okej. Kiara fitoj. Faleminderit, Ani. Një mu, pse s'ma sjell, kemi 30 vjet që punojmë bashkë, nuk ma solle një kështu Kiarës, ja solle shumë e vrap. S'ka gjë. Faleminderit. Ne ju falenderojmë shumë që na ndoqët dhe shihemi pas pak me Kiara Titon tek rubrika personazhet. Faleminderit. Dhe Kiara fitoj me sa pik fitove? E fitove gjitha, jo dy. Me një pik. Me dy? Dy. Një, okej. Qënë si ka unë fitova. Ti fitove dhe me të gjitha nuk kemi dejt me asë njërën 30 sekonda. E që ditës me këgjë. Por gjithësi, shihem pas pak me personazhe. Ajeta! A shpirt vëna shumë? Jo, jo, 5 minuta erda për zot, erda. A, oke, oke, hajtë, Hajet! Hënë, dënon shume? Po përzot në ma thjo pra si... Ja, dhe buzët po ljuj, ma roba, erda. A, oke, shpirta, hajt, shpirta, hajt. Ha, shpirt, ha! A ka mundësi të më thënë se... A më shpirt bezdis, ha? Jo, më të shka bezdisje, nuk... Vënon shumë? Më lej pako përse nuk po bëj do të busku që ta njëse të del nga viza gjithmonë, aman, më lej, hajt! Në mërvesh, hajt. Spret robi 5 minuta! 5 më 5! A vero, qa thua, u bëna me qundje? Ajde, urime vlaj, urime. Jo, unë po pres nusen. Po pres nusen të vjeri. Hajde, hajde. A shpir. Vënon dhe shume? Ja, zemër, ja se... Më duke se kam një qime pare që më të vjetha dhe bënd diferencë në ta dish. Shpirt, erdha për zotin anë i qatalesh, hajde! Oke, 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 hajde, hajde, qa, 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 shpirt. Oke, acaru në erbat. E mëjnë se në në nënë më bënesi. Më shpirtë, ha, qa do bështë? Po qa do, a ka mundësit më lejisht tani se më ka vajt penelik e veshi? A manë më, haj! Haj, së mërzitën, pa me... Qa ta fshim të tani, ma? Moj balu ke prirë...
Erdo shpirt. Shkojmë? Nisemi. Prit. Aman, prit se kam harru të fitëve, t'i vesh këllqyës buzë. Ikë shprap. Ejo. Os. Sa po jemi rikthyer nga inserti, me kaq ëmbëlsi që kemi nga Lupo, që e falenderojmë shumë si sponsorin ton, dhe mund t'a gjeni në të gjitha marketet, kudo që të ndodheni, dhe më rëndësishmja, do t'ju nderoj sa herë që mamit ju thot, ikë shko merë nejo ëmbëlsinë, se na kanë ardhë miqë. Lupo, faleminderit, dhe ne do rikthehemi me intervistën me... Me po, të bukur, me të ëmbël. Po, çfarë kam bërë të keqen në jetë që meritova këtë lloj ndjesie? Nuk e di. Pëlqeu? Me të mirën thash, të bukur. Ne kemi këtë rubrikën tani pas lojës, po si Lenama shumë i gocë po i gjehet. A? Prandaj thash, çfarë kam bërë të keqen në jetë që kam merituar këtë gjë? Ne kemi këtë rubrikën që ne e quajmë personazhet. Dhe ne këtu kemi vetëm thashë theme. Muam pëlqen thashë theme. Pëlqen? Po po. E kam vërtet. Po po. Wow. Normalisht jam marrë gjithë tjetër me thashë theme. Dhe dua të kaloj tek tre personazhet e radhës që janë Butrin Timerim, sigurisht. Mu duk sikur merrti këtu. Young Zerka. Young Zerka Belag. Dhe muzik. Pse bërtita unë? Apo okay. Me cilin prej këtyre artistëve ke raporte më të afërta? Me asnjërin. Po se kishim llogarit shumë i qara. Po pse na din? Pra mas njëri nga këto ti nuk ke raporte më të afërta. Kam raporte të mira, po jo të afërta, të afërta. Okej. Okay. E kuptova. Po tash tu je njëse. Zgjena gjë. Me njërin do ti të them unë. Po me njërin ti ke. Me kë do shkoja unë më shumë nga këto të tre? Se më qenë se për të tre kanë dalë tash e theme. Tash muziku është a janë martua se që po bëjnë, nuk jam të e marrë vesh, po janë afer. Po. Butrintin, me ajsh sa shofun, o myllë si mua bet. E, po me për ajsh. Po. E, tani. Kjo në gëzerë ka i mirë është, nga Korça është, ka i kafe ke pazari, nes në i zjarë, anë nga... Jo, jemi më shumë për këti nga veri u thëmën. O? Oh? Për nga, ja, ja. Okay. Që po zjedhim Butrintin. Zjedhim Butrintin. Okej. Po këtë donim, po na këthi që vidhim pëse më të fatë. Okej, okay. Më para ti na the që po bëhe një projekt të rritë e ABC Newsi, po, i cili bëhet fjallë për? Për modën, është një projekt që unë e dëshuar. Do ketë tëftuar? Do ketë tëftuar, do ketë juri, do ketë vajza konkurente. Jam shumë kërës kush është juria. Okej, okay, juria është Niko Komani, Miranda Dupi dhe një personazh që do t'jetë gjithmonë... Surprizë. Surprizë, po. E kuptova. Atëherë pyetja që unë dua të bëj, që më parë do dalin personazhet, është Joni Peci, Ardi Aslani dhe Enada Nikola. Duhet zjedh një? Pritë, se kam thonë pyetja në migatës. Nëse Niko të lë në balë për rrugtimin që keni nisur, me cilin për tyre do zjedhja të bashkëpunoje? Joni Peçin e njoh, e më pëlqen shumë si dhe si personazh. E falenderojm shumë se shisim ka vesh. Shif. Të a? Ka bër syll. A shef? Ka bër syll. Me Ardin e kam mik, kam shumë simpati për të dhe me Nadën kam shumë simpati. Kështu që kam përshtypjen se Niko nuk do më lëri në balt. Se dio. Do ta kem gjithmonë bashkëpunëtor shumë të mirë, po me që se duhet zjedh njërin prej të treve, zjedh Enadën. Enadën. Enadat Nikollën. Okej. Okay. Kalem tek tre personajet e... personaj, tre televizionet. Agon Channel, Top Channel dhe TV Klan. Në cilin televizion je paguar më shumë? Ah, sa të fitje më buka. Se më duke të kam bërë vetu të qa shëjtani jam. Ku jam paguar më shumë? Ku jam paguar më shumë? Oh, në Klan. Në Klan? Po. Yeah. E vërtet është se ka dhe përqinje me të kancër. Okej. Okay. Kalim të personajët e tjera, Liesa Haji Aslani, Dojna Mema dhe Klea Huta. Po tani pse? E, moj vajzë. Po pse, nuk vje do të në një personaj që unë për shumë nuk kam raporte pare. E, mi gazë, për zotin edhe unë e kisha të vështirë këtës, edhe unë të treja i kam shumë mike, për zotin.
Por pyetja për ty është, janë të trija moderatore dhe unë e di që janë njëkohësisht dhe mikesha tua, por cila mendon ti se është moderatorja më e mirë për i tyre? Okay, unë këtu do ta mbaj pak me atër, Liesën, se e kam mike për më shumë vitesh, po përveç asaj është edhe një vajzë shumë e talentuar, kështu që të treja i dua shumë, të treja janë ndër më të mirat, Klea njerë e kam zemër. Edhe unë e kam zemër. E kam pak më shumë, po zjedh Liesën. Liesën? Po zjedh Liesën. Ta një pyetja që duhet bëjon, është prej shoqërisë apo prej meritës? Të dyave. Okay. Po tash po e mbaj pak me atër për pjesën e okay. shoqërisë. I përqaputhim të treja. Të treja i duam shumë të mirë, më thon atë që është. Por tani, me që jemi në përfundim të emisionit, un jam kurioz vetë edhe gjithë këto që po na ndjekin, kush fillon më parë nga këto dy emisione që ti do bësh? Më përpara do të vi Style Star, programi i modës, që do të nis pas me Nikon dhe me po me Nikon dhe me okay. Mirandën, do të nis pas 2 javësh, 3 javësh maksimumi, kështu që do të jetë një super show dhe të presë të ftuar atje. Po me kënaqësi më të madhe. Se është çok kjo, po, na ka do të shkojmë domovish. Ka po shkojmë domovish. Okej, okay. Atëherë kjo fillon më atë, po doktor plastik. Doktor plastik, duke qenë se personazhet kanë më shumë i duhet më shumë kohë për rekuperim. Për xhirimet besoj vend po, terren e kuptoj. Po, dhe na duhet pak më shumë kohë që të nis. Kështu që me të mbaruar ky projekt do të nis më njëherë okay, doktor plastik. Kuptova. Po. Pak a shumë në çfarë orari do jenë të dyja? Atëherë është era ime e parë që do të jem prime time television orën 9. 9:00 Po. U bën 9:00. Edhe është një pjesë shumë e madhe, se jam dhe moderatore dhe autore. Ne kam të dyja. E programit. Po. Okej, okay, Kiara, të urojmë shumë suksese. Faleminderit. Unë e di që ti do mvrasësh tani, por unë duhet që ta mbyll këtë me super batut, edhe më tregove një histori që parë, unë do ta gjej. Unë thash se harrove ti atë histori. Unë dua ta gjej patjetër tani në mbyllje programit, se nuk besoj që do mbyllte më bukur programi pse ajo historia. Okej, okay, është era e tretë që unë do vijem sikletë te televizion, përveç asaj. Unë jam një person që bëj gafa, ndoshta nga pakujdesia, ndonjëherë edhe jam e shpërqendruar ose nga emocionet e forta. Kam qenë dhe përgjithsisht i lëm me në një djalë që pëlqejnë, okay. normalisht. Okej, okay, kisha për të takuar një djalë për herë të parë. Dhe lam figur një nga... publike apo? Jo, s'është okay. figur publike, okay. ka disa vite si histori. Nuk do them ato që rashën puset, jo, do them oh. një tjetër histori, okay. se atë e din. Dhe e lam në një lokal, në blok. U vesha, u lyva, u krefa 3 orë, shkova thash, sonte do bëj punë dhe do të tregoj që jam e fortë, një gocë simpatike. Do më shofi ai. Kur të kaloj unë, do më shofi ai, do thoj, oh, sa mirë që po dalë me këta. Ndërkohë që unë hyj, thash tani duhet të eci njësoj si në pasarelë. Dhe po u fokusova në fakt tek ecja ime, dhe po mundohesha që të bëja pak indiferente me personat që kisha përre. I shkrua i them unë erdha, po tha unë këtu jam. Okej, të pashin personat jenë fund, shkoj, ishte me kuriz në fakt këtë personin. Edhe, uap, po ti këtu, pse ule këtu, i thashun qaj dhe ulem unë, mire bukur. Kur këthejem unë, ky boti, ishte komplet person tjetër. S'kishte lidhje me... Me dejti që kishe lënë ati. Maja, seriosisht është e vërtet kjo? Në gjo, nuk kishte moment më ciklet shumë në jetën time. S'kishte lidhje farë personi që... O, për shënë, sepse ula ndërko, nuk përse unë isha në këmbe dhe më falë se të nga trova. Ula, po e shikoja, po më shifte. Thash, më falë i thash se... U kujtova me vones, tani duhet të qojmë se kisha lënë një takim me dikët tjetër, po... Unë nga trova nga bluzja. Jo, shiko. Ska gjitha i ti po deshe rrithë. Një me ratë. Shiko, ti mirë që nuk e vazhdu akoma mua betin me te se qoftë largu qëfar kishte ndodhur. Ndërkoha i personi që po më priste, po më shikon të këshu. Edhe kishe parë komplet skenën aty me. Ta dhe shti jo. Ua dhe pale që ka thonë e jam guptan. Pale që ka thonë kjo që më ka budala. Kjara. Je pa pame, dhe të falenderoj shumë që ishe me ne sot në Europë. Të falenderoj unë ty për ftesën. Të lutem shumë, është kënaqësi gjithmonë të kem studio. Ishte njësoj si
Si në kafe kemi qenë sot. Nuk e kam ndier fare pjesën e intervistës. Ja ku i ke gjithë stafin, është hera e parë që unë mund ta kem pas kaletën 2 herë, ose 3 herë. Falenderoj shumë që ishe me ne dhe suksese në gjithë projektet që ti do bësh, sepse me vërtetë që e meriton suksesin që ti ke sot. Faktën unë që të kam njohë që nga fillimet tona se e kemi nisur. Gjithashtu edhe për ty, gjithashtu. Faleminderit shumë. Ne së bashku do të shihemi të mërkurën që vjen në orën 21 në YouTube dhe tek kanali që keni këtu poshtë. Mundësisht, bëjni dhe nëjë subscribe se si u gjegjo. Faleminderit shumë që na ndoqët dhe shihemi javën që vjen. Unë e shtypa. Shtyp edhe ti. Butonin e kuq këtu poshtë, se mos u kish kuptuat.